Të dashur më Krishtin dhe miqtë të Ungjillit, sot lexojmë nga Ungjilli sipas Markut, kapitulli 8, vargu 1 deri në vargun 10. Para se të fillojmë komentin e Ungjillit, le të themi së bashku lutjen përkatës. Zot njëri dashës, bëj që shkëlqejnë zemrat tona drita e kulluar e njohë synisate dhe çel sytë mendjes son për të kuptuar mësimet e tua ungjillore. Jep na dhe frikën e porosive të tua të lumura që pasi të shtypim të gjitha epshe trupore, të mundim kalojmë një jetë shpirtërore duke menduar dhe duke bërë gjithë ato që të pëlqejnë, se ti je ndriçimi i shpirtrave dhe i trupave tanë, o Krisht, o Perëndia jonë, dhe ty të drejtojmë lavdin bashkë me Atin e panisëm dhe shpirtin e tërshenjtë, të mirë dhe të bërës, tani e për erë e në jetë të jetëve. Amin. Pra, sot si shtam, lexojmë nga Ungjilli sipas Markut, kapitulli 8, vargu 1 deri në vargun 10. Dhe vargu 1 thot, në ato ditë, pasi ishte shumë popull dhe s'kishte se shta anin, Jesui thëriti pranë zënës të ti dhe u thot atyre. Pra, na tregohet se si pranë Zotit ishte mbledhur shumë popull dhe pa tjetër që ata kishin kohë që qëndronin pranë Zotit dhe dëgjonin mësimin e ti. Dhe Zoti thiri nxënësit dhe u thot atyre, më dhimset për turmën, sepse tani kanë 3 ditë që rinë pranë me dhe s'kan shtanë. Pra, qëndrimi i tyre ishte një qëndrim i gjatë, kishin gati 3 ditë që qëndronin, dhe pa tjetër dhe ushqimet që ata kishin marrë nga shtëpit e tyre kishin mbaruar. Dhe normal, tek ata kishin filluar problemet e mungesës e ushqimit, dhe populli duhet largoheshe sepse duhet të gjende diçka për të ngrënë. Dhe vargu 3 thot, edhe në i lëshofsha të pangrënë për në shtëpin e tyre do të këputen ullë, sepse ca nga ata kanë ardhur prej së largu. Pra, në këtë varg na tregohet dëmshuria e Zotit ton Jezu Krisht. Ai nuk ishte interesuar vetëm që ata të ngopeshin mendërisht dhe shpirtërisht duke dëgjuar fjalët e tij që janë fjalë jete, por Zoti u kujdes edhe për jetën e trupit të tyre. Prandaj të dashur më Krishtin, Zoti ka një përkujdese të dyfisht për njeriu, edhe për shpirtin, edhe për trupin. Por patjetër, e kemi thënë dhe herë të tjera që ka një prioritet. Shpirti është më i rëndësishëm se trupi, dhe shpirti i jep jetë trupit. Pra, në fillim njeriu duhet ushqej mendjen e tij, shpirtin e tij me fjalën e Zotit, dhe kur njeriu është i vëmendshëm e beson këtë fjalë, është vetë Perëndia në personin e Zotit Jezu Krisht që është fjala e mishëruar që kujdeset për nevojat e popullit. Edhe nxënësit e tij u përgjigjen, nga do të mundet njeriu t'i ngop këta me bukë këtu në shkretir. Përsëri shikojmë që nxënësit filluan të arsyetonin në mënyrë njerëzore dhe skolastike. Do me thënë, është e pamundur që neve t'i ushqim. Do shta, kështë e një përgjigje që nxënësit donin të liroheshin edhe nga një preokupim për gjithë këtë popull të madhë. Edhe ai i pyeti, sa bukë keni? Edhe ata i thanë, 7. Por, Zoti Jezu Krisht nuk u tërhoq nga arsyetimi njerëzor i nxënësve, edhe ai bëri një pyetje, sa bukë keni? Dhe ata thanë 7. Pra, shikojmë se apostujt kishin një ushqim minimal për veten e tyre, pra ata ishin rreth 12 dhe kishin thjesht 7 bukë për veten. Pra, apostujt bashkë me Zotin bënin një jetë të përkohë. Dhe vargu 6 thot, edhe porosi turmën të ulet për dhe si mori të 7 bukët, falenderoi, i theu dhe u adha nxënësve të tij, që t'i vënë përpara njerëzve dhe ata i vënë përpara popullit. Përsëri, ashtu si në shumimin e 5 bukëve dhe 2 peshqve, Zoti mori 7 bukë dhe disa peshq të vegjël, na thuhet, dhe falenderoi dhe i theu. Dhe u dha nxënësve dhe nëpërmjet nxënësve ia dha popullit. Kjo është një mrekulli që ndodhi përpara shumë njerëzve dhe të gjithë e panë dhe të gjithë e shijuan këtë mrekulli dhe u ngopën. Pra Zoti Jezu Krisht ju thot nxënësve, ju bëni atë çfarë mund të bëni. Dhe atë që ju nuk mund ta bëni, do ta bëj unë. Dhe vërtet, Zoti mori nga nxënësit aq sa ta kishin, por duke falendëruar, duke bekuar, i ndau dhe të gjitha ato që dhuruan nxënësit u shumuan. Dhe vargu 7 thotë, dhe kishin pak peshë të vegjël dhe si i bekoi, u tha t'u avon përpara edhe ato. Pra, pasi bekoi bukët dhe i shumoi, bekoi edhe peshit dhe i shumoj dhe ato. Dhe ëngrën e ungopën, dhe ngritën të pricat sopash 7 shporta. Pra, i gjithë turma, hëngri edhe ungopë.
por jo vetëm ngopën, por edhe tepruan 7 shporta. Dhe vargu 9 thotë, dhe ata që ëngrën ishin rreth 4000 veta, pastaj i lëshoi ata. Pra, numri që ëngrën dhe ngopën ishte një numër i madh, 4000 veta, dhe zakonisht shënoheshin vetëm emrat e burrave, por duke llogaritur edhe gratë dhe fëmijët, pra ishte një numër shumë i madh. Të dashur më Krishtin, mrekullia e shumimit të bukëve dhe të peshqve është një mrekulli e shkruar në të katër ungjit. Por në ungjitin sipas Markut kemi një ndryshim. Pra, në ungjit e tjerë na tregohet se Zoti Krisht shumoi 5 bukë dhe 2 peshq, kurse në ungjit sipas Markut na tregohet se ai shumoi 7 bukë dhe disa peshq të vegjël. Patjetër që këto ndryshime nuk janë të rastësishme, por ka një kuptim. Le të shikojmë këto ndryshime. Shikojmë që në mrekullinë e shumimit të 5 bukëve dhe 2 peshqve, njerëzit ishin një udej. Kurse në shumimin e 7 bukëve dhe 2 peshqve, që ushqyen 4000 veta, ka mundësi që njerëzit kanë qenë pagan, sepse ata jetonin në Dekapolit. Turma, që ishte 5000 veta, kishte qëndruar me Jesuin vetëm një ditë. Kurse turma prej 4000 vetash kishte qëndruar me Zotin 3 ditë. Pra, në mrekullinë e parë kemi 5000 burra pa llogaritur gratë dhe fëmijët. Kurse në mrekullinë e dytë kemi 4000 burra pa llogaritur gratë dhe fëmijët. Në mrekullinë e parë u mbushën 12 shporta dore me atë çfarë teproi, kurse në mrekullinë e dytë, pra të shumimit të 7 bukëve dhe disa peshqve, 7 shporta, kanistra ose xhunkthi u mbushën me atë çfarë teproi. Pra, kemi këto ndryshime dhe patjetër që ajo ka një domethënie. Mund themi se në mrekullinë e parë Zoti Krisht ushqevi popullin e tij, pra popullin jude. Dhe në radhë të parë Zoti Krisht erdhi për popullin e tij, i cili priste ardhjen e Mesias. Dhe 12 shportat që mbetën, patjetër duhet të kenë një kuptim me 12 fiset e Izraelit. Dhe Zoti e bekoi dhe shumoi ushqimin e 5 bukëve dhe 2 peshqve dhe e ndau tek populli i tij nëpërmjet apostujve. Dhe apostujt mbani këto 12 shporta, që është hiri i Perëndis, i cili do të transmetohet tek populli i Izraelit të 12 fiset. Kurse tek mrekullia e shumimit të 7 bukëve dhe 2 peshqve, ku ishin rreth 4000 veta, kemi që Zoti, mbasi u refuzua prej judeve, e kaloi bekimin tek kombet. Dhe aty tepruan 7 shporta. 7 shporta të mbushura me tepricat. Numri 7 patjetër ka një kuptim simbolik, është një numër i plotësisë dhe kemi tek libri i zbuljes 7 kishat e Perëndis, dhe kështu që apostujt përsëri u caktuan të ushqejnë popullin e ri të Perëndis, që bëhesh nga të gjithë popujt edhe jude dhe pagan, dhe patjetër ata kishin këto 7 shporta që mund themi janë 7 hiret e Shpirtit Shenjtë. Janë 7 misteret e kishës që transmetohen tek populli i Perëndis, tek populli i ri. Tashmë kishin edhe diçka tjetër. Buka dhe peshqit janë simbole të Zotit Jezu Krisht. Lexojmë të Ungjillin sipas Johanit, ku Zoti Krisht na thot: Në të vërtet ju them, nuk ju ka dhënë Mojsiu bukën prej qiellit, por Ati im ju a jep bukën e vërtet prej qiellit, sepse buka e Perëndis është ai që zbret prej qiellit dhe jep jetë botës. Atëherë ata i thanë: Zot, ne ai gjithmonë këtë bukë. Dhe Jesu i tha atyre: Unë jam buka e jetës. Ai që vjen tek unë nuk do të ketë uri, dhe ai që beson në mua nuk do të ketë më kurrë etje. Pra, buka është simbol i Zotit Jezu Krisht dhe po ashtu edhe peshku. Në krishterimin e hershëm peshku ishte një ikon për Zotin Krisht dhe në gjuhën greke të vjetër peshku quhet ikthis. Dhe të gjitha këto shkronja japin një kuptim të personit të Zotit Krisht. Isu Kristo, biri Perëndis, shpëtimtar. Pra, buka dhe peshqit janë ikona dhe simbolet të Zotit Jezu Krisht dhe vetë Zoti Jezu Krisht është ai që jep veten e vet, jep ushqimin e vërtet për popullin si jude, por dhe për popullin e ri, popullin e krishter. Pra, të dashur më Krishtin, kisha jon vazhdon të kryej këtë mrekulli, pra të shumimit të bukëve dhe të peshqve. Dhe kjo ndodh në misterin e falënderimit ynor, ku ne veçojmë të paktat që kemi, pra çojmë bukë edhe verë,
edhe ato nëpërmjet lutjes që bën kleri, shëndrohen në trup dhe në gjak të Zotit Krisht, nga hiri i Shpirtit Shenjtë, shumohen dhe u shpërndahet popullit Perëndis, i cili i ha ato dhe ngopet. Po ashtu mbetin edhe të prica, sepse asnjëherë trupi dhe gjaku i Krishtit nuk shteron, nuk mbaron, ashtu si na thuhet edhe në lutjen që drejton prifti, kur copton bukën e shenjtë. Coptohet dhe pjestohet qingji Perëndis, i cili coptohet dhe nuk përndahet, i cili hahet gjithnjë dhe nuk mbarohet kur, por shenjtëron ata që kungohen. Pra, të dashur më Krishtin, kjo është një mrekulli që përsëritet çdo herë në kishën tonë ortodokse. Por, përveç trupit dhe gjakut, që Zoti Krisht na jep, që është buka e vërtet që shuan urin shpirtërore dhe jep jetë që njëson, po ashtu edhe gjaku është pije e vërtet që shuan etjen tonë, ashtu si thotë dhe Zoti Krisht përsëri në Ungjill, atëherë Jesu ju tha atyre, me të vërtet ju them, po të mos hani mishin e birit njeriu dhe të pini gjakun e ti, nuk jeni jetë në veten tuaj. Kush ha mishin tim dhe pi gjakun tim, ka jetë përjetshme dhe unë do ta ringjall atë në ditën e fundit, sepse mishi im është me të vërtet ushqim dhe gjaku im është me të vërtet pije. Por, Zoti Jezu Krisht nuk kujdeset vetëm për ngopjen e shpirtit ton, por edhe të trupit ton. Prandaj të dashur më Krishtin, neve gjithmonë duhet kemi një rregull. Gjithmonë në tryeza tona duhet të bëjmë një lutje falenderuese, por dhe të tërheqim bekimin e Perëndis që ato që kemi përpara të bekohen, të shenjtërohen, të jenë të dobishme për trupin ton, por edhe të shumohen. Po ashtu, duhet bëjmë kujdes që të prica që mbeten mos të shpërdorohen. Prandaj, të dashur më Krishtin, sekreti për të pasur ushqimet të nevojshme, jo vetëm për nevojat tona, të familjarëve tanë, të afrëve, komunitetit tonë, por edhe të tjerëve që ka nevojë, është që të afrojmë ato që kemi, sa do të pakta që t'jenë, tek personi Zoti Krisht, dhe t'i lutemi atij që ai t'i bekojë, t'i shenjtërojë dhe t'i shumojë. Dhe kështu do kemi me tepri, jo vetëm për neve, jo vetëm për veten tonë, por edhe për të tjerët.